Shëndetje të gjithëve, ne jemi Trade Castlevania, si çdo javë ne jemi takuar me Irdin, me Henrin, ku do të diskutojmë për tregjet financiare, do të flasim për kripto, do të flasim për stocks, për forex. Ne nuk kemi mundur të realizojmë podcastin javën e parë për shkak të disa angazhime personale që kemi pasur, por këtë javë jemi rikthyer dhe nuk do të ketë më mungesa, shpresoj në të ardhmen, pasi kanali jonë është gjithmonë në rritje dhe ne po mundohemi që këtë kanal ta bëjmë numrin 1 në Shqipëri për tregjet financiare, pasi nuk ka tjetër që flet për tregje financiare, por edhe po të ketë, ne do të jemi on top, do të përpiqemi shumë. Edhe kështu që ju kërkojmë ndjes për javën e parë që kemi munguar, por do të diskutojmë këtë javë çfarë ka ndodhur me tregun gjatë këtyre 2 javëve të fundit, çfarë presim të ndodhë javën e vijim, sepse kemi parë që tregu ka qenë i pavendosur, edhe stocks edhe kripto, por do t'i analizojmë në vijim. Shëndetje çuna. Përshëndetje Kleo. Faleminderit. Po tregu ka qenë në një moment i pavendosur, një moment që po shtrëngohet çmimi. Por mu personalisht është diçka pozitive se do marrë një anim shumë shpejt, apo jo? Është ky shtrëngim mund të quhet si një farë squeeze ose një konsolidim, akumulim, varet se si po zhvillohet. Do ta mbulojmë këtë gjatë podcastit, kur të diskutojmë analizën teknike, por dhe pjesët e tjera. Po duhet të filloj herë me lajmet dhe eventet si gjithmonë, analizën fundamentale, eventet kryesore. Jordi, ndonjë përmbledhje nga ty? Atëherë kjo javë ishte javë e qetë për sa i përket tregjes lëvizjes së çmimeve. Ka qenë me volatilitet të ulur, nuk ka pasur ndonjë kështu, por për lajme ka qenë plot edhe java e kaluar gjithashtu. Kemi pasur Jerome Powell që deklaroi që rrugë do të tërhiqet dhe po ja kërkoi Trumpi, ekonomia është e qëndrueshme, tarifat kanë sjellë një pasiguri, por prap ekonomia amerikane tregohet e fortë, edhe lajme që dolën pozitive, job markets doli pozitiv këtë javë, vlera e retail ishte pozitive, 1.4%, që pritesh goxha më ulët. Kështu që marketi duket i pasigurt për tarifat. Kina vazhdon luftën me Amerikën, ka bllokuar importin e gazit dhe të naftës nga Amerika, dhe nga shtetet të tjera tani. Amerika ka çuar tarifat 245% me Kinën, që s'ka më kuptim, domethënë, sepse mbi 100% është pothuajse e pamundur të bësh tregti. Paka shumë këto, marketi ka pritur, ka qëndruar flat, pothuajse gjithë javën. Javën e kaluar kishte volatilitet, por në fund të javës e mbyllën flat, gjithashtu. Presim atë zonën 5.7 S&P që të shkojë, po ecën shumë avash, që kemi ngjesur në një stat të 5.3, 5.2, pothuajse gjithë javën. Kemi pasur pastaj problemet me Trumpin, si gjithmonë, që çfarë thonë një ditë, nuk thonë një ditë, edhe marketi më mirë po pret, edhe po rikesh, që po them edhe ne, që kemi thënë. Paka shumë këto ishin përgjithsisht. Sa mund të thonë një lajm tjetër këtu. Po, kishte edhe për housing market që është i pasigurt në Amerikë. Kishte dalë data që 40% këtyre kontraktorëve për ndërtimin e shtëpive janë të pasigurta. Që edhe kjo domethënë duket sikur e gjithë bota është e pasigurt për momentin, edhe po presin çfarë do bëj Trumpi, çfarë do bëj Kina. Besoj se kur lidhet marrëveshjet, kur kemi një pasur më të qartë, do vendosë tregu, janë pozitive për Amerikën apo negative. Po, ke drejt. Kurse javën më parë patëm dhe core inflation data, që dolën shifrat e inflacionit që dolën më të ulta se sa priteshin, që diçka pozitive. Të ishim në një treg që nuk ka pasur ndërhyrjen e Trumpit me tarifat. Mund të ishin të 6500 S&P atë. Eksakt. Do na fillonte një trend për lart, sepse paka shumë po sigurohet ajo fjala e Jerome Powell që ose parashikimi që kanë tregtarët e tjerë që në qershor do ulen normat e interesit në Amerikë, duke ulur më afër dhe duke bërë më afër te 2% inflacioni. Kjo është ajo që ishte kyç për javën e kaluar. Për mua duket ajo shumë e qartë që kemi një situatë që çfarë do lloj lajmi që del tani për tarifat do vendosi animin e tregut, si pozitiv si negativ. Tregtarët janë shumë të ndjeshëm ndaj lajmet dhe jo nga informacionet ekonomike më.
duhet të dinë gjendjen e tarifave. Si intereson inflacioni, nuk intereson gjendja e retail sales, nuk intereson asgjë derisa të dinë se çfarë do Punësimi ndodh. asnjë që ishte problem, domethënë para 1 muaj, 2 muaj, tash janë të gjitha për tarifa. Kjo dhe për arsye sepse çdo gjë bëhet nga tarifat. Po shikoj është shumë dokumentar domethënë se si linja e prodhimit në Amerikë, pavarësisht se 20% e eksporteve vinin nga Kina, atë 20% janë një pjesë e një produkti shumë të rëndësishëm të prodhohet në Amerikë ose domethënë një vit, një gjë e vogël që është shtritur çmimi 200%. I bën këta prodhuesit e vegjël dhe fabrikat e vogla shumë të varura domethënë nga tarifat. Edhe është bërë shumë problematike. Kam parë që edhe disa kanë shparë falimentin që tani për muajin e parë. Po janë rritur kompani që po falimentojnë ose po shpallën dhe falimentimin dhe kjo është një shenjë negative prapë që lidhet me tarifat. Por kjo akoma nuk po ndihet impakti te punësimi. Që është diçka interesante që për mua është pak e çuditshme. Po pra sigurisht se marrin datë, ndoshta është edhe pak lag punësimi, ndoshta duhet para edhe kjo. Ndoshta dhe kjo është situata që falimentimi i bizneseve nga tarifat mund të sjellë problem të punësimi atëherë krijon le të themi këtë ciklin e ndoshta probleme me recesionin që mund të ndodhi, është për të parë situata. Pastaj për tarifat do të thotë që është bërë një gjë që mendoshe që ishte Amerika kundër gjithë botës, po shfaqet avash që është thjesht Amerika kundër Kinës dhe mendoj negociatat me BE-n, me shtetet e tjera si India, Vietnami, këto do rregullohen shumë shpejt edhe do bin dakord. I vetmi problem që shohun është që Kina nuk po përulet, duket se ku po jep zemër edhe të tjerave të kërkojnë marrëdhënie më të favorshme me SBA. Jo që SBA-ja s'po e pranon më sa duket, që pa më data lajmi që janë edhe takimet me vendet europiane po ngadalsohen, domethënë nuk po arrin në një konkluzion. Dhe kjo duket se ka vënë Amerikën në një pozicion shumë vështirë për negociuar. Po është për të parë situata. Sa më shumë që zgjat kjo situatë, sa më problem do bëhet për ekonominë amerikane dhe globale për mendimin tim. Nuk do jetë thjesht një problem. Për këto domethënë që pak tarifave do shihet ndoshta nga maji qershori kur të dalin datat, nuk ka viki bie për shumë që të kemi një pozicionë më të qartë, domethënë se kanë ndikuar tarifat. Sa ta çojnë në prill. Po. Po fuqi të plot. Po. I gjë tjetër është që kemi të ardhur tani të bizneseve që do dalin të javë dhe javën tjetër. Janë earnings report që do dalin për 3 mujoshin e kaluar. Do shikojmë edhe pak impaktin e ardhjes së Trumpit, se jo vetëm tarifat ka ndryshuar Trumpi, por edhe taksat. Ka filluar që të modifikojë taksat dhe gjërat e tjera në administratë, impakte e tjera. Do shikojmë çfarë efekti ka pasur deri tani pa tarifat administrata Trump nga janari deri te marsi. Pastaj do shikojmë në qershor çfarë impakti kanë pasur këto tarifat te bizneset. Kjo është situata. Do një gjë tjetër për shtu këtu, Cleo? Po, përveç Trumpit kemi pasur edhe fjalimin e Jerome Powell që ka bërë këtë javë. Nuk është se ka pas në indikim në tregun e aksioneve as në tregun e kriptove, ka qenë pothuajse e njëjta situatë, por do ta lidh me atë që teti më parë që investitorët presin, domethënë lajmin e tarifave, si do shkojë tregu dhe po rrin për momentin nga gjendjen që e shikojnë tregun. Është gjë e mirë ky shtrëngimi i çmimit që po formohet, se në këtë rast ose ky konsolidimi, sepse shumë shpejt mund të kemi një trend, qoftë për lart, qoftë për poshtë, do ta shikojmë, por është gjë e mirë sepse historia ka treguar që kur kemi këtë lloj shtrëngimi, këtë lloj formimi të çmimit në treg, ka trende, kështu që do të jemi gati, sepse situata po bëhet edhe e vështirë, por shumë e vështirë për të kapur animin në fakt në këtë rast, sepse nuk i dihet, një lajm pozitiv mund ta çojë tregun lart, një lajm negativ mund ta çojë poshtë, por
Këto kanë qenë lajmet kryesore dhe në kripto nuk është se ka pas ndonjë lajm, le të themi, ajo që po shikoj unë ose lajmet që lexoj unë në kripto nga analistët janë më shumë që shumica e investitorëve besojnë ose shumica e traders tani besojnë vetëm te Bitcoin, nuk besojnë për altcoins. Pothuajse ka humbur edhe vlera edhe besimi tek Ethereum, tek Solana. Po. Përveç shqiptarët i adhurojnë me coin të tyre. Pa shqiptarët do një me coin të re që se kam gjërë do një herë të grupi janë. Ashtu Po, është. pra është ajo shkruar ideja me coin që mund t'i bëjnë pasur shpejt. Kjo është ideja. Për shembull, mund të investojnë $100 dhe mund të fitojnë $1.000, $10.000. Prandaj është shkruar kjo ideja me coin sepse mund të pasurohen shpejt. Po. Ke drejt sepse unë jo vetëm që e shikojmë të lajme dhe gjëra që po thënë ato, po ne kemi parë të çmimi këtë periudhë 3-4 mujore që Bitcoini ka qenë më i qëndrueshëm, ka rënë vetëm 15%, Ethereum ka rënë diku te 6-7%, nga 4.000 që ishin në dhjetor, ka shku te 1.500. Ka rënë te ajo 60%. Të tjerë edhe $1.000 tjerë para se ta bleu. Atëherë bëhet në nënvlerësuar apo jo? Në nënvlerësuar. Po është për mendimin tim është një konsolidim shumë i mirë dhe ofron një mundësi thjesht, është ajo që the ti Kleo që është 50-50. Një ditë, një lajm të dali, si për mirë si për keq, mund të digjesh te ajo, por unë personalisht e kam marrë rrezikun parasysh, kam vënë stop losset, kam hapur pozicion long te Ethereum dhe te disa kripto të tjera. Disa nga ato janë në profit sepse i kemi kapur para 2 javësh, por unë këtë gjë kam bërë sepse unë e kuptoj dhe rrezikun këtu dhe si të tregtoj dhe për poshtë, po që digje stop lossi me 1% të vogël, 2% për shembull minus, unë kam bërë 40% në rënje të tregut. Pastaj do të tregtoj për short prap, por është për të parë situata, si do na ecë. Për shembull një shembull që mund ta sjellim për menaxhimin e riskut ishte te Goldi që e bë për share të grupi. Unë dhe herën kishim bërë stop loss tona. Edhe Goldi vendosi të rritej 10% për 2 ditë, sa u rrit. Ndërkohë që ne ishim të sigurt, domethënë pavarësisht se kishim hyrë short, e morëm profitin tonë dhe dolëm mirë, domethënë. Por pavarësisht se çfarë bëri tregu që nuk është në dorën tonë. Eksakt. Mbrojtja fort të bën tregtar të mirë, ose në çdo edhe sport do të kesh mbrojtje të fortë që të jesh i suksesshëm, si skuadër, futbolli për shembull. Dhe në tregtim. Si Arsenali këtë javë. Si Arsenali, mbrojtje të fortë. Duhet mbrojtja fort dhe pastaj të tentoni që të shënoni. Po nuk e menaxhove mirë për kapitalin, po nuk e ruajte kapitalin, atëherë do ta marrin të tjerët që janë më të aftë në treg, se është tregu këtë punka. Dikush humb që tjetri të fitoj. Diçka tjetër, domethënë që më re ishte që tarifat për produktet elektronike i hoqi Trumpi nga Kina për smartphone, për teknologjinë, por ndalovi dërgimin e çipave për në Kinë. Po ndërkohë kompanitë Nvidia për shembull iku në Kinë të takoheshin direkt me përfaqësues të Kinës për të bërë vazhdimin e tregtisë, domethënë. Që duket se kompanitë nuk po e pyesin fare, shohin vetëm kapitalin e tyre, gjendjen e tyre, kështu që duan të lidhen marrëveshje vetëm me shtetet, si është më e mira. Po. Kjo ishte një lajm negativ për tregun, ajo Nvidias, mirë që u kujtove se unë harrova fare tani. Por ishte duket më kurën apo në kurën të njëjtën gjë duket të çfarë. Po, doli lajmi gjatë javës dhe pati një impakt te Nasdaqu. Nasdaqu ra diku te 3%, duket 2% andide. Sepse janë u shitëm 6% aksionet e Nvidias me andidës me këtë lajm. Tani kuptoj që ato mund të bëjnë një marrëveshje dhe rregullohet situata, por është thjesht frika tregtarëve që thënë diçka unë nuk po marr rrezikun këtu që të mbaj aksionet e Nvidias. Unë kam parë dhe një krahasim të grafikës të Nvidias me Cisco. Cisco ishte, le të themi, kompania më mirë të
the .com bubble, që ishte e internetit, kur u hap interneti, Cisco ishte një kompani që pati këtë bumin e madh si Nvidia, ka bërë po një informim në atë periudhë të 2000-shit, 99 deri në 2000, dhe pastaj te 2000-shi filloi kjo rënja e Ciscos që po krijon të njëjtin gjë dhe Nvidia. Po emitoi Nvidia Ciscon, mund shkoj prap te $16 dhe irin aty e kemi besoj, duke mbushur shportën dhe për të kapur valën për lart. Si të shorti, besoj dhe do të tregtoj short, po dhe ta mbushi shportën në fund. Diçka që më pëlqeu këtë javë është fakti që bëhet ai krahasimi, por se Nvidia ka rënë nga 160 që ishte në fillim të 3 muajve te $100 shi pothuajse. Po. Pra për 3 vitet e fundit diku te 300-400% plus. E njerëzit thotë $100 shi po marr profitin tim. Po. Edhe ndoshta futem në një val tjetër më vonë. Pasi është një kompani që ka ecur jashtëzakonisht shumë. As kriptos apo sonde më do të ketë peshë më shumë në përqindje sa shkaj në vite. Ka mundur gjithçka dhe Bitcoin që heci 500%, 600%, Nvidia heci diku te 800 ca 900%. Për 4 vjet të fundit të fat jo. 3 vjet që na fillimi na fundi i 2022-shit ka ecur 800%. Kështu që për ju që mendoni që duhet vetëm meme coins ose kripto që të bëni para, ka dhe asetet e tjera, keni dhe stocks që mund të tregoni. Për shembull, ishte $60 nëntorin e kaluar dhe sot është $80 çka e tillë. $90 se kam hyrë dhe unë të Palantir të kodë. Po edhe unë hyra të Palantiri e 90 ai ishte 93%. Patëm dhe të ardhot ishte Netflixi. Është ajo dikush e ndau më duket atë ke qenë tiri ose dikush tjetër se më mend tani se është bërë grupi me 1200 veta që po para se sa shfaq të ardhot ose vinë të ardhot e Netflixit, ato nxjerrin ca emisione që do jenë tërheqës që të rrisin subscription. Që ka shumë shumë interesante dhe kanë marrë edhe shumë produkte, domethënë ka përmirësuar serviset, goxha. Pra shumë jam subscriber, domethënë ai show, domethënë që. Po. Dhe shumë show, shumë. Po. Të bërë appealing pothuajse për gjithë audiencën. Ka diçka për çdo gjë. Unë përdoja shumë Netflixi më para, por kam gati një vit tani që jam vetë Netflix me këtë podcastin dhe kështu që s'kam kohë që të shikoj filma. Sa nuk shohim, po thjesht ajo ideja që është subscribe, që është ai komoditeti që hape dhe vazhdoj të jem subscribe dhe unë. Po 16% kam mundur të ardhat, surprizë 16% në krahasim me çfarë parashikoshin, diçka shumë pozitive. Patëm dhe TSM-in, ose TSM, Taiwan Semiconductors. Këto mendojnë që do kishin problem sepse janë edhe një situatë rrezikshme sepse edhe Kina mund bëj si tip aneksim si puna Crimea, që quhet, se di shqip, ai shumë. Po. Po dhe kjo ka dalur mirë me earnings, diçka pozitive, po prap ka pasur ulje nga impakti i Nvidias, që kemi dhe pak Nvidia me që kemi mulluar këto kur do na dalin earnings të Nvidia. Nvidia i nxjerr të fundit, do të nxjerrin gjithmonë të fundit, kështu që i bën nga maj, nga mesi i po. Nvidia këtë javë ka rënë. Kjo është situata. Ndonjë gjë tjetër për çtu këtu, kishim Floririn që pati këtë rritje të jashtëzakonshme, vazhdon rritjen. 3300 duket të mbyll javën, diçka e tillë. Po. Besoj që gjithë e kuptojmë pse po ndodh kjo gjë, frikë e madhe, pasiguri e madhe, aseti më i sigurt kush është? Floriri. Edhe pse dëshira madhe e investitorëve të kriptos që të bëhet Bitcoini ose të përfëmonte Bitcoini në këtë mënyrë, në këto lloj situata, akoma nuk është krijuar ai besim te kripto dhe te Bitcoini. Por po përmirësohet situata. Sepse po shikoj që fakti që ka rënë vetëm 15% tregon siguri. Bitcoini 16-20% këtë periudhë, 3-4 mujore.
Ndonjë gjë tjetër, Kleo? Në lajm tjetër? Këto kanë qenë, ne i diskutuam, domethënë nuk është se kemi lajme, pastaj lajme artikuj të fund të flas për kriptot, artikuj ka pafund, por nuk e vlen të diskutojmë, këto kanë qenë lajmet kryesore. Është gjithçka luftë e tarifave, do të shikojmë të javë. Ndoshta në një lajm pozitiv që mund ta ngrejë tregun, shpresoj, si dhe unë jam fut long në Ethereum dhe kam luajtur edhe Sol faktikisht sot. Ti nuk e di, ke luajtur Sol? Po. Sol, Ada. Ada nuk e kam luajtur, Sol kam luajtur. Diçka pozitive tjetër që të muloja Kleo? Po mendoj të muloja edhe ja 2-3 gjëra tjetër se po I shikoj këto lajmet javës kaluam. Është ulja e inflacionit dhe në Kanada, që tregon të uljen e inflacionit të Amerikës ose kontinentit të Amerikës veriore. Idi po thoi që Kanadaja ka treguar që inflacioni I ka rënë dhe Kanadas, tregon një inflacion të normalizuar. Edhe të Britanisë kishte rënë inflacioni më shumë se ç'pritej. Po. Pastaj këto janë shenja pozitive për gjithë botën që tani mund të hyjmë në një situatë që do ulen normat e interesit kudo. Europa po, ECB cuts rates as expected, sinjalet për të shkuar akoma më poshtë, për të ulur akoma më shumë. Po, janë shenja shumë pozitive. Pastaj kemi pasur poundin dollarin që unë kam fituar aty diku te 4% vetëm me pound, duke marrë pound dhe duke bërë këmbimin me dollarin kur të blej aksione. Ja, ashtu domethënë edhe me lekun ja vlen domethënë po e vlen me 80 lek domethënë. $1 80 lek. Po gjë, ja vlen domethënë. Shkoj një fiton 20% pak a shumë. Kur shkoj shumë shpejt shumë shpejt do ta bëj currency që do bëj tregtim, do ta maj me lek, se leku po tregon fuqi. Po, normal. Çdo monedhë tjetër, pound, euro, dollar, gjitha. Po forcuar domethënë nga emigracione, nga që të gjithë si pranë në Shqipëri tash, edhe do ta pyes IBKR, a ka mundësi që ti maj në lek? Pare? Si është më fuqishme se sa çdo monedhë tjetër? Po, është goxha e fuqishme. Por poundi ka qenë shumë mirë dhe un kam përfituar aty duke marrë pound, duke marrë cash. Që kësaj periudhe dhe ideja është kur hyu në aksione e konvertoj në dollar, por kam fituar te konvertimi. Pastaj kemi pasur ulje të LVMH, që është kompania që ka Louis Vuitton dhe kompani të tjera luksoze. Kemi parë të lajmet edhe të mediat sociale që kinezët tani kanë dalur që thonë që produkti përdoret në një farë niveli dhe pastaj çohet në shtete të tjera që besoj gjithë shqiptarët e dinë këtë pjesë, nuk kanë qenë asnjëherë. Shqiptarët e marrin deri nga Kina. Jemi të sigurt. Shqiptarët e marrin Turqi. Po, kishin dalë edhe ato për çantat Hermes. Po. Për çeshin ato Birg, se kishin ato. Po një çantë 20.000 euro mund ta blini për 1.000. Po. Por nus jam ka thënë që nuk është e vërtetë. Thotë s'ka sens. Sepse ato në të vadon një lajm, do të thënë që ajo e prodhojnë në Europë, jo kështu, jo ashtu, po. Po, ajo mendojnë që kinezët që bëjnë këto fallcët, po e shfrytëzojnë rastin për të shitur më shumë, drejt për drejt me klientelën online për të bërë marketing vetes. Pastaj ajo më ka thënë mua me vite që duhet blejmë Birkin bags. Edhe kur shikon S&P 500, kishte futur te S&P 500 njëtin shifër se sa te Birkin bags, kanë patur rritje më të lartë çantat se sa S&P 500. Po. Po produktet e luksit se kam vërë edhe unë, kam pasur goxha rritje këto po. Rolexet kanë ecur më mirë se tregjet, domethënë këto produkte që blen dhe I marrin koleksionuesit. Po. Çmimi I Rolexit domethënë është rritur gradualisht. Po.
Ajo më ka thënë ka vite që më thotë ble çanta luksoze se do rritet vlera më shumë. Unë kam thënë du të tregtoj tregun. Ndoshta kam bërë gabim, do ishte më e lehtë investimit e çanta luksoze, ti mashim aty dhe Këto produkte luksoze në kanë goxha market, nëse kanë vërë. Edhe këto trading card games, domethënë kanë filluar të bëhen shumë popular se i mënyrë investimi. Shkojnë disa letra diku te $20,000-$20,000 që mund të marrësh. Çfarë bëjmë këtë situata e tregut, pa le me kaq po mendoj ju çuna nuk keni ndonjë gjë tjetër besoj, ndonjë për çfarë këtu. Okej, po le me kaq. Atëherë kaq ishte segmenti i lajmeve dhe eventet kryesore të këto 2 javë, sepse javën e kaluam munguam, nuk ishim gati që të bëshim podcastin.